Organizata e veteranëve të Lançit dhe Ish Ushtarakët festuan së bashku 29 vjetorin ditën e çlirimit të Shqipërisë. Pjesë e festës së tyre u bë dhe deputeti Ilir Xhakolli si dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Socialiste. Në këtë festë kryetari i Lançit për rrethin e pogradesit Bedri Mokrëri, teksa përshëndeti pjesëmarrësit, shpërndau edhe disa ndarësime të reja në këtë organizatë. Kryesia e Komitetit Veteranëve pranon sot në gjirin e saj disa pasardhës të rinj, njerëz intelektual, njerëz me kontribute, një për partizanësh, veteranësh dhe familje dëshmorësh. Si që është fiqëri mullaj, Stoj në prefektin. Fjallën e mori edhe Perikli Dhima, kryetari i shoqatës së ushtarakëve, i cili kërkoi që të mos baltoset lufta antifashiste nacional çlirimtare dhe dëshmorët e rënë. Festa të 28-29 nëntorit janë evenimentet më të rëndësishme të kombit, por unë dëshiroj që të ngrejmë një dolli për kujtimin e të gjithë të rënve të dëshmorëve për lirinë dhe demokracinë. Pavarësisht dita e shënuar për ne sot është 29 nëntori, për të cilët bëhet shumë luftë dhe përpjekje për të shpallur si luftë civile, por kjo është një demagogji e anti-shqiptarve. Andaj të gjithë të bashkuar siç këtë qenë dhe të jemi për të kujtuar dhe për të ngritur e lartësuar këtë ditë të shënuar të popull këto. Ta festojmë së bashku, veteranë dhe Ish Ushtarakët. Gëzuar!